Dua filloj me një falenderim për të gjithë qytetarët dhe qytetarët e Shkodrës, të gjithë banorët e qytetit, rrezinave, njësive administrative, të gjithë mbështetësve tanë, drejtuesve politik, deputetve, të cilët edhe sot, në një ditë të vështirë, mbrojtën dhe vazhdojnë të mbrojnë qytetin. Qyteti Shkodrës është qyteti dhe bashkia Shkodrës është bashkia e qytetarëve të Shkodrës. Dhe askujt tjetër. E të gjithë bashkë kemi detyrën edhe përgjithsinë ta mbrojmë, ta duam dhe ta mbajmë vendin tonë. Dhe Shkodra më shumë se gjithë kush e ka demonstruar. E unë jam emocionuar pikrisht për të që qytetarët e Shkodrës i kanë dhënë shembull. Votimet e 30 qershorit, një farsë për Shkodrën edhe për gjithë Shqipërinë, do të zhbëhen. Këtë e thot populli, e thon njerëzit, e thon qytetarët, zonjat e zotnit e Shkodrës. Edhe sot, në ta shqyquajturën mbledhje politike farsë, celul politike farsë, biles edhe kriminale për të duam, kurse si askush nuk mundet të dalë mbi vullnetin e njerëzve. Ajo çfarë ka ndodhur sot në Shkodër do të zhbëhet, në kurse si nuk mund të lejojmë askush, duke bashkuar me këtu edhe unë baras me njerëzit, që të lejojmë që një uzurpator të uzurpojë qytetin dhe Shqipërinë. E kanë ata që me forcën e fjalës, me forcën e vendosmërinë që i një vetë, shkodranët e kanë demonstru dhe vazhdojnë të demonstrojnë për ditë. Pra ndaj, unë nuk lodhëm se falenderuari, sepse Shkodra meriton shumë, meriton pikrisht këtë vlerësim, që vetë ne ja bëjmë togës edhe nane tonë e për cilin ne luftojmë për. Ne do të vazhdojmë, të gjithë bashkë ta duam qytetin, ta mbrojmë qytetin. Unë do të kem detyrën edhe përgjithsinë nga ana tjetër, që të jem kryetare bashkisë së Shkodrës. Bravo! Deri në momentin sa më të shpejt për të gjithë ne, e jo vetëm për Shkodrën, por për gjithë Shqipërinë, ku ne shqiptarët, ne shkodranët, të sigurojmë zgjedhje të vërteta, të rregullta, ku të gjithë mund të zgjedhim të lirë, e jo vetëm për kryetaren e bashkisë, por edhe për këshillin bashkiak, e jo vetëm për Shkodrën, por për gjithë Shqipërinë. Ajo që demonstroi Shkodra është në gjithë Shqipërinë, e kurse si, ne shqiptarët nuk mund ta lejojmë këtë. Prandaj, përpjekja jonë vazhdon, e kjo që u bë sot, është një demonstrim i së vërtetës, që besoj, jo vetëm e lexojmë ne, besojmë ne, për cilën ne mbështetemi fort për të vazhduar, por për gjithë ata që kanë veshë për të dëgjuar, e të prekin me sy, e me ftyrën tonë të vërtetën e dhimbshme të shqiptarëve, të cilët nuk do të lodhen kur për të kërkuar lirinë e demokracinë, aty ku e nisën 30 vite më përpara. Prandaj, është një betejë që do të vazhdoj, nuk është e lehtë, e lufta me krimin nuk është e lehtë, e prandaj, jo vetëm nga Shkodra, por në të gjithë Shqipërinë do të jetë e tillë, sepse ne kemi popullin. Dhe vetëm qytetarët, ku do ku ata janë, mundet ta qeverisin vendin. Dhe nuk mundet askush të vendosë të emrin e tyre. Prandaj, do të vazhdojmë bashkë edhe ta bëjmë këtë të mundur. Faleminderit të gjithëve për gjithçka që na bëni.